Një aksident I rënd ka ndodhur pasdite sot me këtu në qafën e Muzinës. Si pasoj e këti aksidenti, kanë humbur jetën 5 persona. Si pas policisë e Gjirokastës, ka qenë një aksident në I përplasje e një furgoni të linjës Saran-Tiran me një gjip që drejtoj nga disa vajza. Pas përplasjes, furgoni ka rënd në kraun e dja të rrugës, duke sjell vdekjen e të gjithë pasagjerëve që ndodheshin në fugon. Vetëm një prej tyre, një vajzë, ka shpëtuar dhe ndodhet e plagosur në spitalin e Gjirokastrës. Policia po vijon hetimet për të zbardhur shkaqjet e vërteta të këtij aksidenti të rënd të ndodhur këtu në qafën e Muzinës ditën e sotme.